civile dhe kishit edhe me botën akademike, me universitare, diplomat. Tani, më lejo që përdojësoj është i raport që mund të flasë edhe si prej percepcionit të pas takimeve, tri takimeve të para zhvilluara, me drejt kemi takuar opinionistët dhe gazetarë në takimin e parë, ishim pjesë marës mbi 20 opinionistë dhe gazetarë, një takim tre orësh, bukur produktiv, me ide të qarta, me argumente bindëse, edhe kur kishim pajtime ose kur s'kishim pajtime. Një takim që filloi të sulmohej prej eksponentëve partijak të partisë në pushtet. Ka pasur shkrime si ajo e deputetës që zakonisht shkruan njëra tila fitore pasoli në Facebook, pyeti, kjo rruga LDK-s pa kurtin, apo i bjen rruga LDK-s me vusisin. A shikësane, ta shikësane një lejtë. Dhe në takosh në Prishtin, me gazetar opinionist, njerës të ndëruar të jetës publike në vend, edhe diqysh e fusin edhe vusisin këtë takim, më përngjojnë pak si ato diskurset e pas luftës, e keni parasysh ku Serbia, Udbashat, gjuva atil ishte gju standarde, vësaj është politik primitive të i kaluar kjo, edhe jo serioze, për kjo gjuve për shtetit. Së është e saja, është viktime, së është viktime, asë viktime, kjo është alto përlant i për shtetit, vidot e për shtetit janë të tila, ti do në thonë ke për shtet Kosovë, në qeverisi që prodhëm video kundër kundërshtarëve politik, duke ndërlidhën me Vučićin. Ma lidhën mua me Vučićin, unë asë se ndjenë të dendë përgjigjem një konstatimi tjilë, lere më... Kishtë edhe një sfundi pra këto të fundi një video propagandusë. Kjo është shështja tjetër, po unë kam pasë në derin të akoj njërës gazetarë në Republikën e Kosovës, në Prishtinë, para medjave. Për të foljur për shështjen që unë e konzidoroj që është jetike për të ardhmën e generatave të këtij vendi. U tha, si të mblidhen gazetarë dhe opinionistë që të diskutojnë rruga pa kurtin? Jo, s'ka qenë takimi rruga pa kurtin, rruga ime është rruga pa kurtin, po çfarë thonë ata se ndjejnë frikën, sepse të shohash LDK-n teksa mbledh bashkë njerëz, kjo është frika e madhe tyre. Sepse rikthimi i LDK-s në një lëvizje më të madhe sesa vetë organizimi partijak, pra konsultimi me opinionistë, me shoqëri civile, me profesorë universitar, me diplomat, e javën e ardhshme do ta kemi me sektorin privat, kjo vërtet i frikëson. Por është gjithçka normale, është bazike për një shoqëri demokratike, do të thotë gjitha partitë komunikojnë, pse mos komunikojnë, të flasin, të marrin mendime, është gjë më bazike një shoqërie çëndosh demokratike, nuk kemi në Afganistan të mbyllemi tani kush po me kë po takohet. Por kjo i frekson sepse ata përfasojnë gjithë shka shfarnicë përfasojnë. Pro përderisa ne përpiqemi të shërojmë polarizimin shoqënor, pro duke afruar njerëz gjithë në një mendim për bashkët, ose një trejës, edhe më spas mendim për bashkët. Ka pasur edhe kritika aty, brenda, është diskutuar ashpër. Ashpër, po shumë bugë mirë ka qenë, vlerë ka qenë ajo. Po përderisa ne provojmë të shërojmë polarizimin, këta ushqejmë polarizimin. Pra njëra prishtyllave kryesore të rrugës re, është shërimi polarizimi s'ka ishëm Kosovë që ka ndodhë. Partia në pushtet gjithë karierën e vetë, prezencën e vetë politike, gjithë historikën e saj e ka të polarizus. Nuk e ka për që qëndron diçka. Tane në fond edhe për të kishtë qëndruar për diçka, në ditën që janë në pushtet e shbëri për shfar do që qëndron të sepse asë njërë preprimtimeve fundamentalit besimit politik nuk arriti të realizoj. Pra ta qëndrujnë për polarizim. Kanë ndë kohë? Një vjetë. Sot një vjetë jemi gati 6 mujë para fushatës zhvillore, praktikisht jemi në fushatës zhvillore, jemi në vitin e tretë, përfundim vitin e tretë, pra nuk ka ko për ndryshim të matë, por politika asaj, sjele asaj, kësaj partije politike, është polarizuse, përpjekja jo në shërimi polarizimit. Tani, polarizimi saj në opozitë është më pak i dëmshëm, polarizimi saj e në shtetë bët persekutim, dhe këj polarizimi të tërë tash është persekutim. Ku po është polarizimin? Në gjuhën, sjellën, mënyrën e bërjes politikë. Pra këta janë polarizus dhe përplasës me gjithçka. Po se po me lidhën demokratike të Kosovës, sepse e shohin kërcënimin direkt të pushtetit të tyre, por po se po dhe me media, po se po me sektorin privat me biznise, po se po me komunitetin ndërkombëtar e aliansat e Kosovës. Nuk di kush ka mbet të mos polarizot ose mos përplaset me këtë qeverisje sot. Mësus, mjekët, policët, sektori publik, mediat, bizniset, partit politike. Si pas tyre, gjithë këta që po i përmendi, s'po mund t'i bëjmë balë ndryshimit pozitiv. Ta janë pjesë e shoqërisë, s'ka kusht tjetër. Ka janë populli Kosovës.